Reperi njohur Noizi feston sot 38 vjetorin e lindjes. Miq, kolegë dhe fanë se kanë uruar ditëlindjen e Rigel Sirajkut, mirëpo urimi që ra më shumë në sy ishte i reperës Loredana. Ajo ka publikuar një fotografi Noizit dhe shkruan: "Gëzuar ditëlindjen Zin, ti je shoku im përgjithmonë, të dua shumë." Dhe reperat sollën bashkëpunimin e tyre të parë së bashku, Heart Attack, dy vite më parë dhe afërsia e tyre nxiti aludimet për një romans mes Loredanës dhe Noizit, por dyshja ka treguar se janë vetëm miq shumë të mirë, ndërsa reperja shihet ditën e dashurisë me futbollistin Karim Adeyemi. Ndërkohë kujtojmë se reperi i njohur Noizi ka bërë një reagim të ashpër në rritjen e tij Instagram lidhur me deklaratën që aktori i njohur Osman Azemi ka bërë në një intervistë. I ftuar në një emision televiziv, Azemi është shprehur se shqiptarët e Shqipërisë kanë natën ndaj atyre të Kosovës, duke përmendur se nuk kanë emra të dëshmuar si Rita Ora, Dua Lipa, Melinda Kelmendi apo Xherdan Shaqiri. Mirëpo kjo deklaratë nuk është pritur mirë nga Noizi, i cili është kthyer keq aktorit, duke i thënë se ky është një provokim i cili synon përçarje mes dy shteteve. Kjo video shkompon Osman Agan, O Agan, ndërroje mallin, merre pak më të butë, po nuk e ka zili vëllai vëllain more Aga.